Përshëndetje dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Si që shikoni, sërish në një video tjetër ku unë të regoj lërjet e mija, kryesisht ato të zares dhe second hand. Juhu! Jam shumë lumtur kur të regoj se çfarë kam blerë, sepse normalisht kam një lumturi të papar kur blej gjëra, si mos veshje, jam gjithmonë e lumtur. Atëherë, fillimisht, duat ju të regoj se këtë veshin që unë kam sot, jam veshur dhe nuk bëra foto. Nuk bëra foto se gjithë ditën kam qënë në lëvizje dhe s'kam pas një person që unë të bëj foto. Edhe pse takova mamin, doja të thoj me bëj një foto, por nuk me bëri dot, sepse u erësua. Daj, fat mirësisht, po ja të regoj vetëm juve këtu në YouTube. Kjo është veshja ime, plus dhe pantolona lëkure. Yay. Kemi vendosur këtë kuletën, çantën, në formë ripi, këmish, të pullover në poshtë, bëm dhe flok on dhe sot, edhe ky është lëku im, po ja u tregoj dhe juve këtë. Atëherë, do ju tregoj disa gjëra që unë kam marrë tek dyqani im, që janë second hand, dhe disa gjëra që unë kam blerë të Zara, janë disa, nuk më kanë ardhur të gjitha ku dit, por nuk po duroja dot më, që ta shtoja edhe pak. Të mos bëja këtë video me gjëra që unë kam bler, një Zara haul, por mendova ta organizoj tani dhe ta bëj t'ja tregoj të gjitha blerjet pasi unë do t'i vesh. Nuk pres dot. Dhe tjetra, nuk e di, ka filluar të më mungoj kur nuk bëj vlog, do më thënë nuk kam gjëruar akoma një video për vlog që ta kem, por është kjo mbas 3 ditësh, kam bërë diku 3 ditë pushim, dhe e keni iden juve që kur unë nuk bëj video, ndjenë si kur më mungon diçka, dhe tani që hapa kamerën për të bërë video, thash, okej, okay, më mungon, duhet të bëj video më shpesh, më shumë, se vërtet më mungon, do shta e ndje nga që hap video, mëse dhe këtu me juve, kaloj shumë ko, do më thëmë me videot. Plus që editoj pastaj edhe jam lidhur disi, ndaj nuk e di, mu bo si munges kjo pjesa që këto 3 ditu nuk kam bërë video, dhe them që ta një mbrapa mund të bëj dhe pak më shumë. Gjithsesi, në pas kësaj videos, do kemi një vlog shumë të bukur. Nuk për e të rëgoj, sepse do shkoj diku edhe do knaqemi shumë, do jemi me goca. Da i s'për e të rëgoj tani, me zi për e pres më thënë drejte, në shtera parë që mund të kryoj një luk për këtë gjënë, prapë nuk për e të rëgoj, për e le surprise për video në tjetër. Gjithsesi doja u të rëgoj atmosferën dhe gjithë shka tjetër. Por, në këto video të fokusohemi tek veshjet që unë kam blerë. Po filloj me Zarën, kemi dhe një kuti tjetër, kjo në fakt është me robat e Roj, të ju tregoj dhe robat që kam marrë për Roj, janë disa shumë të bukra, madje, madje dhe doja të kisha dhe unë për vetën time, të ishin të Zara për të rritë. Kjo është pako ime, atëherë, tja fillojmë. Në fakt nuk janë shumë në sasi, por janë disa gjëra shumë interesante dhe të bukra. Unë i kam provuar më parë, më thënë drejtë, i thash, to ka 2 ditë që më kanë ardhur, ose 3 ditë, nuk e di tani. Edhe normalisht i kam provuar, i kam parë, i kam studiuar. Edhe po ja tregoj dhe ju. Kemi këtu një fund, mini fund të bardhë me detaje gurash këtu. Ky detaj këtu. Atëherë, për mendimin tim, një palë pantolona të bardha ose fund të bardhë të nxjerrin shumë bukur në kombinime që ti mund bësh, duhet të keni se s'bën një gjë të bardhë, të shkurtër flas. Nuk e di, por momentin që unë kam veshë të fundin, nxjerrte shumë bukur dhe mund ta kombinoni me shumë ide. Materiali është shumë i mirë. Më thënë të drejtën është pak i shkurtër, unë nuk do t'a vishe nëse do kisha gjaket sipër, realisht, sepse në momentja ecje, kjo ngrihet, është dhe pak i gomuar, edhe mendoj se ky të nxjerr jashtë, kështu që unë me një gjaket, absolutisht që do ishte zgjedhja ime më e mirë,
me ndonjë palë qizme, me taka, me ndonjë këpish, mund ta bëja një outfit total white, ose do ta thyja me rozën, me blun, me portokallin, me të verdhë ndoshta, dhe pse s'kam asnjë të verdhë në shtëpinë time, asnjë gjë të verdhë. Vetëm çanta, kështu që kemi plot opsione për ta kombinuar këtë fundi, mua më pëlqen shumë. Është shumë i bukur dhe pse është pak i shkurtër, unë mora masën large, sepse i dua pak gjatë, po ta merr masën medium, do rinte pak më ngurtë dhe pak më shkurt. Kështu që ja ku është, më pëlqen shumë ky, edhe kur e kam veshur ishte super. Atëherë, diçka tjetër që do ju tregoj që nuk paraj vesh, dhe është se klienti im më i madh. Por tani çfarë të bëjmë, kanë ardhur në modë, do e sjellim çik modën dhe kur s'na pëlqen ose kur nuk e pëlqejmë si modë, domethënë, okay, mua më pëlqen se prandaj e kam vlerë, që të sqarohemi. Por më përpara nuk e mendoj veten shumë seksi, domethënë nuk jam vajz që përqafoj shumë stilin di si ta them, domethënë nuk dua që të tregojmë shumë sensuale, nuk domethën mund të jem sensuale, mund të dukem, por me bezdis fakti, diçka e të ngushtë, me gjoksiash, edhe shumë të tjerë, besoj disa e kuptuan se çfarë dua të them. Atëherë, kemi këtu një korset, nuk e di se e quni ju, që vjen bust, më thënë drejten gjërat bust, unë i kam urryrë. Ja ku erdhi dhe momenti që mund t'i blejmë. Atëherë, arsye pse unë e kam blerë këtë, më pëlqen shumë që është si gazetë. Ja, si kur t'kemi një gazeta dorë, por kjo është korset, pasi ka dhe kalçuk nga brënda, edhe vjen në këtë formën. Mua më pëlqen më fakt se mund t'a veshësh me gjinse, mund t'i hedhë gjaketën sipër. Më thonë, ka opcione dhe shumë stylish, normalisht, pranda e mora. Më pëlqen shumë, edhe pse nuk është shumë unë, por më pëlqen. Nuk... Tani do të rëgoj dhe një korset tjetër që ka marrë, por... Jo tani, po bie poshtë me ato që unë mendoj dhe them për veten time, jam shumë, ka dikute 3-4 vite që jam shumë 3XL, dhe më thënë, oversize, më pëlqejnë shumë gjërat oversize, dhe fatmirësisht janë dhe në mod, dhe jam shumë e lumtur për shallat si kën kur ke moda, se nuk të tregon asë një defekt, jo se kemi në një defekt madhë, por që jemi fiksuar, që nuk të tregojnë më shumë gjëra që, nuk kam djerë mirë. Atëherë, edhe këto, janë të preferuarat e mija, dhe thoja, e parë janë të bardha, kam marrë vetëm gjurat bardha, by the way, është stili, më thënë drejten, unë kam pantalonat të bardha, kam gjinset të bardha, por nuk kam e gjepa, nuk kam këto stiling shumë, nga këto vajzat, bad girl, e ki prasysh me bark jashtë, me të gjëra, me këshu, gjërash. Janë këto pantalonat me gjepa që janë shumë të gjëra. Shikoj një sa gjëra që janë shumë, vjen drejt. Ja, ka gjep para, gjep anar, si pantalona ushtarake, do më thënë. Thjesht janë të bardha. Me gjepa dhe me qepje janë njësoj, pothuajse. Më pëlqen shumë, se tani që jam dhopsuar, jo se kam qënë shumë me shëndosh, por jam dhopsuar nga kile që mora në lindje. Tani vetëm pak barkë më kam betur këtu dhe në tisa kokra celluliti kësho. Edhe më pëlqen shumë momentin që ti nëzjerë belin, këto e nëzjerë i ullë poshtë, rinë të gjëra, me taka, për ta thyrë, për të bërë pak kësho. Si të themi, dhe mëson, edhe sportive, edhe, jo sportive, sportive ndërthurë në klasike me taka, me ndo një crop, me barkjash, me një jacket oversize, më pëlqen shumë momenti që unë i kam parë, direkt më ka ardhë në mendje kombinimi, se gjithmonë kur bëj blerje e mendoj kombinimin që do bëj, nuk është se e blej se do më duhet, se për të pasur kemi nuk e dim nga t'i fusim, do më thënë, i kemi ato që duhen bazike, por gjithmonë mundohem të marrë gjëra që nuk kam, gjëra inë, gjëra që kanë gjyra dhe kështu me radhë. Edhe, thashtë ti marrë, okej, më pëlqej, më thënë drejten unë kam marrë masën 40, më thënë është masa largë, nëse do e thonim ndryshe,
E më rrim pak të gjëra, se janë shumë të gjëra, por kështu i dua. Që të më nxjerrin, që të rrin shumë të gjëra, do të them mos më presin të pjesa barkut, se prandaj duam të nxjerrim barkun jashtë dhe të veshim ato. Tani kam marrë një xhaketë të bardhë. Jam pak e çuditshme si person. Unë kisha një xhaketë bardhë, madje kostum. Ndjekësa të rregull që më kanë ndjekur nga fillimi deri tani e din se e kam parë në për holle tjera, por ato e kam shitur. Nuk e di pse e shita, ishte shumë e mirë. Kisha asnjë lloj problemi, kisha vesh 2-3 herë. Thjesht duke menduar që do ketë xhaketa të reja të bardha, thash përderisa un kam bërë disa foto, po shes të dhe të marr një tjetër. Dhe kështu ndodhi, e shita, pantollonet e bardha jo, vetëm xhaketën dhe mora këtë. Tani, nuk jam shumë e bindur. Është shumë e bukur, por nuk jam shumë e bindur. Pse do thoni juve? Materiali është shumë i derdhur, shumë, më shumë se që duhet. Unë dua një material që okej, të jetë i derdhur, për të jetë dhe i ngrirë, se unë i marrë të mdhaja dhe kur është i ngrirë, rinë ashtu si që unë e imaginoj. Nëse janë të si krem, si kur janë këto, rinë shumë të derdhura, duan pantolona të derdhura, duan pak më klasë. Kurse unë e dua që ta vesh me jeansa, me pantallona të shkurtra dhe kështu gjëra. Ndaj kjo xhaketa për vajza që janë shumë klas, që janë për zyra dhe me radhë. Ja sugjeroj që janë shumë e bukur. Ka këtë thyrje me këtë kopsin që vjen i errët, shumë e bukur. Është akull e bardhë, është tamam në krem. Pra, më pëlqen, është shumë e bukur gjitha, po nuk jam 100% e bindur. Nuk e di, kam diçka nga brenda që nuk më pëlqen, por një xhaketë bardhë që unë dua ta kem. Kjo kushtoi 75-900 lekë. Prandaj nuk e di. Ndoshta do më jepni juve ndonjë mendim, mbajeni apo jo. Jam akoma me dy mendje. Nuk e di nëse do përshtatet shumë me lukët e mia. Unë kam plot xhaketa dhe nëse do thoni juve se çfarë preferoni më shumë, çfarë ke të preferuar nga garderoba jote, ime të thonë, është xhaketi, xhaketat absolutisht janë, nuk e di, nuk mund t'i numroj dhe mund kem 5 sop në një ngjyrë. Do thjesht lëvisim pak tonalitete të vogla dhe gjithmonë Rogjer të thotë çfarë ndryshimi ka kjo nga kjo, që ti do të blesh prapë një ngjyrë. Nuk e di, jam shumë e fiksuar dhe ku shikoj xhaketa, unë jam shumë. Sidomos në ato prerjet maskullore që kanë dalë dhe këto vitet e fundit në modë. Dhe nuk e di, jam me fiksuar me xhaketë, nuk kam ça them, edhe me paltot. Po ndërsa verës janë pantallonat e shkurtra, jeans. Me jeans, por xhaketat janë on top. Janë të preferuara të mia. Kaç kisha nga Zara për veten. Tani nga Zara për Rojnë, që ndërkohë dhe vërtet në sfond, po luan atje me Rogerti. Ose e bukur është kjo, ose e bukur është kjo, dhe doja unë të kisha njësi kjo, pse nuk ishte një për mua, të bësha me Rojnë me qimeqi. është shumë e bukur. Sa e bukur që është, më thënë, është në gjyra, është prerja, është, këti është i gjithë stili, është, është i preferuar im. Kjo është shumë e bukur njëherë. Është, jo e bukur, po është e bukur. Shumë e bukur. Edhe ishte lirë, dhe më thonë, 25.000 lekë, ja vlen, është ta mamë ta një që do i ke pak i ftohti dhe ti e vesh me një bluzë të holë, i hedhë këto sipër, edhe del. Gjakita bomber, kemi pasën bomber, bomber, dikur, dhe më thonë, i kam pas vesh shumë, kam pas tre ngjyra, të zezi, e shile, të erët, edhe kafë më duhet, diçka tjelë, ishte. Dhe kjo, nëse do ishte të qunat, e mdej, ua, se nuk kam parën të seksioni me shkujve, by the way, mund të gjeja tjendur shka, du të shikoj, më përqer shumë kjo. Dhe do doja shumë të bën një kombinim të dy njësoj me qime këto. Nuk ja kam treguar akoma, se kostumin e fundi që unë ja kam bler, nuk do të ta hiqte më. Dhe këto, nëse më banë në shpia, do e bëj pise dhe... Nuk është më për dalë. E dini ju, mama, të si bën robat e fëmijëve.
Kam një t-shirt tjetër që shumë e bukur me një luan. Atëherë, gjë e parë që më erdhi në mendje kur bëhet pjesë para nuk duket. Se me të bardhat jemi shumë rënd ne. I bëjmë shumë shpejt pjesë, kur i bëj unë, i bëj dhe ai diet, domethënë. Po diçka të marr në dorë, sikur diçka që nuk të bën pjesë direkt bëhet zhull, zhull. Ja. Kjo është më bukur. Madje madje edhe këtë, vërtet ndoshta s'ka ngjyra, por për ta thyer mund të dilte super bukur. Ja, ky kombinimi për shembull. Edhe kjo do diçka të bardhë. Nisë jam mora, rojt jam marrë 3-4 vjeç, dhe më thënë gjithmonë jam marrë në këtë masën. I rrinë fix, i rrinë pak më të lirëshme, i dua pak më të lirëshme. Kjo kushtoj 8.000 lekë. E mora ta ketë, edhe këta. Por dhe këto tjera janë shumë bukra. Janë shumë të bukra! Dhe më thënë të gjitha veshjet e Zara për fëmijë janë adhurim, janë shumë bukra. Tani, për cilësi mos flasim se një pjesë të tyre mas shumë larjeve nuk bëjmë më. Okej, nuk bëjmë më. Dhe më thënë, do thoja për cilësi të Lindex. Dhe më thënë, roj të gjitha badit, të gjitha kostumet të gjumit të shpis, jam merja të Lindex, laj gjatë gjithë kohës, ato nuk prishen, madje akoma ka badi të Lindex, janë të buta, laj dhe nuk i gjej gjë, edhe janë me kukla, me kështu tamam për fëmijë dhe ja vlenë, do më thënë t'i vleni. Jam pak më shtrenjtë se Zara, por ja vlenë, se cilësia është shumë më e mirë. Me duhet tani për pranverë të shkoj të bëj një gjiro të Lindex për badi, se këto normalisht vinë dhe konsumohen, se i ka që nëntor që unë s'kam blerë badi. Të gjitha badi tjera që shiten rendon në përfaqe nuk bëjnë fare, janë skarcë, domethënë sidomos të pjesa e mbërthesës janë, se normalisht ato sa herë do ndrohet, do hapen, do mbyllen dhe normalisht prishen. Kështu që nuk janë lëvërdis fare. As të Zara, ato që janë e kam bler të gjitha modelet dhe ato body që vinë 5 sop në një pako, nuk janë vlen fare. Thjesht shkoni te Lindex, ja u sugjeroj, si për mosha më të vogla, si për moshën e rojt dhe deri sa ju e keni me badi. Deri sa të eqim pampersën paktën. Kemi blerë badje, po i ruajmë aty se nuk e di se kur do i veshim, kur do heqim pampersën. Okej, okay, mos ndalëm të e ka jo tema. Tjerë, këto janë pantalona. Okej, okay, janë shumë bukra. Ngjyra, modeli, stili, prerja që janë me tre lloj tonalitete jeshile, shtarake. Shikoj sa të bukura që janë. Janë shumë bukura. Sa të doja që t'ja vesh rojt dhe sa herë të dali i ka akull. Por jo, pjesa më madhe e me një olla. Po janë shumë bukura, si me ndonim. Mua më pëlqejnë shumë. Shumë bukura, me zi presja vesh, janë pak tolla, do ngrohet koha për t'ja veshur këto, do e mora 20.000 lekë. Okej, ja vlenë, janë pantalona, 30 i marrën për vetën e po, hajde më. Janë shumë mirë. Tani, të teme sinqert, të shpenzosh për fmi shumë, nuk ja vlenë, e para nuk është se do e përdorish deri në atë pikën sa të nxjerrë çmimin. E dyta, bën shumë shpejt me njolla dhe unë kam një merak shumë të madhë. Kur nxjerr çunin nuk dua të ketë fare triko njolla. Unë bëm shumë keq, kur për shembull e merr këtë dhe vesh dhe bëm me njolla me herë të parë jam shumë keq, sepse për shembull kjo gjë është shumë e bukur dhe ta bësh më një herë me njolla, unë do t'ja vesh prapë, po t'ja vesh me njolla nuk gjam mirë, se thot e pas ka vesh çunin pala, edhe kështu e keni parasysh vetë. Por nuk e di. Ma dje këto po shkojnë vetë bashkë, të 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 bësh një kombinim shumë bukur. Jam shumë e lumë të përgjore që blej për rojnë, sa për të mija, të ma besoni. Tani, kalojmë, tek pjesa se ngon hend. Ju! Atjera, unë blej shumë. Thënë, nuk fruem asë njëherë dhe nuk e di. Thënë, qëfar loj fiksimi është kjo, ju ndodhë dhe juve apo vetëm mua. Kam pa fund çanta, kam pa fund ripa, kam pa fund kuleta, qëketa, palto, këmisha, nuk e di, janë pa numrim.
ju keni pa thjesht një 70% 60, po një pjesë tjetër të mirë nuk e keni parë. Jam shumë fiksuar dhe ndonjëherë mërzitem nga ky fiksim i tepër. Për shembull kam shumë çanta që un mund t'i kombinoj për ti, ti vesh, harroj. Jam me dy që i kam edhe rahat, marrë punë edhe iku. Kam marrë këtë çantë, që kjo okay, shumë e bukur, është nga Longchamp, nuk e di nëse e njifni, Longchamp, për themu. Është një markë angleze, londineze, besoj disa e njohin, nuk e di nëse e shqiptova mirë. Kjo është marka, është normalisht originale, e ka edhe këtu. Tani, këto janë ndër çantat që janë shumë janë të famshme, janë shumë cool, shumë casual, janë shumë për përdita, për ultime. Unë i kam pothuaj se gogja ngjyra, kam portokallin, kam të verdhën, në masa të ndryshme, por këtë masë nuk e kisha dhe këtë ngjyrë nuk e kisha. Kjo është një perle vogël, nuk e di. Jam shumë, por shumë e lumtur për këtë çantë. Shikojini, sidomos për tani për në pranverë, masa është ideale, pasi çantat e vogla janë shumë në mod. Yay! Shumë në mod. Edhe mund ta kombinoj mos mirë me gjitha veshjet që unë do krijoj këtë pranverë verë. Do më falje shumë se s'kam qënë shumë aktive me kombinimet, por më besoni kam qënë shumë e ngarkuar. Sepse kam shumë gjyra dhe shikoj kur duat kombinoj diçka, them mund të bëj 10 kombinime, që mund të krijoj një super video të gjatë këtu për t'ja u treguar. Le mos të humbasim vëmendjen kësaj çantës. Është shumë e bukur. Është vërtet shumë e bukur. Ngjyra, modeli, është një dashuri. Okej, jam shumë e lumtur për këtë. Çfarë do t'rregoj unë tjetër? Kam marrë dhe rroba për palestër, për fitness, jam bërë shumë e rregull, po ju t'rregoj disa. Janë shumë. Janë shumë. Okej, gjithsesi po nis. Kemi marrë këtu një palë streqe. Tani, këto nuk e kam provuar asnjë. Kështu që thjesht po ja u tregoj dhe nuk e di se si mund të rrim, por atëherë, këto janë nga këto streqe që të nxjerrin format. Unë si kam veshur kur një palë të tilla, do i provoj, nëse duke mirë nuk do i mbaj sigurisht, por më pëlqyen si ishte masa ime dhe nuk janë shumë të egzageruara për kështu me dredha, me gjëra, por janë që mund të nxjerrin fit. Kështu që thash, ok, do i provoj dhe do shoh nëse do i mbaj. Kemi këtu një palë streqe të tjera. E para më pëlqyen që kishin këto lastikun këtu, më pëlqej ky lloj lastiku. E dyta ka këto vjet kështu që mund të ngjajnë interesante. Nuk e di, mendoj. Edhe prerja më pëlqen se të mbledh. Edhe këto vjatë qepjet të gelat me portokalli janë shumë të bukra. Madje gjak janë shumë bukur edhe këtu. Kështu që, më si presi përvoj, se si ri. Një tjetër palë streqe, se normalisht kur shkojmë palesër, ndrohemi shpesh, dhe më thënë duaj që asë një ditë mos e jem njësoj, nuk e di e kam fiksim. Për vetë faktin që normalisht edhe do lajnë ato se nuk vishen më shumë se ato moment, se djersit. Sigurisht, këto janë nga HM-ja. Tani, të gjitha këto second hand janë pëdhuajse të reja, dini juve. Thjesht i kam mbetur emri. Edhe këto janë me ngjyra. Unë nuk është se kam veshur në njëherë streqe me ngjyra, asë nuk kam, por thash, ok, këto të shikojmë. Me përqeu prerja, dhe më thënë, edhe streqi. Thash, ti provoj dhe të shikojmë. Dhe pse jo, të bukra janë. Qëfar mora tjetër për palestër? Se bukra është kjo. Është kjo bluza Adidas. Më pëlqen shumë. Unë për shembull në palestër shkoj gjithmonë e kompletuar. Dhe më thënë, streqë palestër, bluzë palestër dhe krop për palestër. Si bje? S'po më vjen.
Nuk e di nëse kam këtu, më duket se kisha një apo jo, nuk e di, nëse. Tamam, si bie krop që të mbledhin, momentin që ti hidhesh, për shembull bëj arobi dhe normalisht ato duhen se s'bën. Edhe preferoj që të jetë tamam materiali fix për fitness. Edhe këto, kjo bluzë është shumë e bukur, e bardhë, Adidas, të gjitha janë originale. Shikojeni. Edhe është e bardhë, pra mund ta kombinojmë me këto që janë shumë për shembull lale lule me ngjyra, edhe pse palestra do pak gjallëri, e mund t'i kombinojmë bashkë. Kam marrë një palë tuta tjera për palestrën dhe këta. Kjo është firma, nuk është se njohim të gjitha firmat normalisht, por për çfarë më pëlqyen këto? Atëherë, këto janë si tuta dhe vijnë drejt, ngushtë deri te gjuri dhe në fund janë të gjëra. Më pëlqejnë këto edhe nëse nuk iki në palestër, në shtëpi ose mund të dalë një shëtitje, një gjë me rojnë, një të ditë me një t-shirt të bardhë, janë shumë bukur. Dhe janë shumë të rehatshme. Besoj, kam pasur të tilla, ka dhe këtë detaj këtu në fund. Edhe më pëlqyen. Tani të gjitha do i shikoj se si do rri. Kemi edhe një palë tjera që janë shumë të bukura. Ngjyra, edhe si me qënë ushtarake, kanë këtë prirjen mbrapa, mësën kjo është logo e firmes, nuk e di, firma nuk është e njoj, nuk është në një që e kemi dhe gjuar shpesh, po prirja është shumë e mirë, janë nga këto që të mbledhin, të nxjerrin bukur, ka një gjep të vogël këtu që s'kemi që farë fusim për shembu, nëse mua me pëlqen shumë këto, më thënë drejtën. Shpresoj të rrinë bukur edhe t'i mbaj. Super. Madje, këto mund të kombinoj me këtë bluzën tjetër dhe kjo është për fitness, që është materiali. Është e lirshme. Edhe këto në fakt prandaj mora, se mund t'i kombinoj bashkë, mund t'i bëj si set. Edhe këto super. Kemi një tjetër bluzë Adidas, që është po për palestër, unë gjitha këto i vesh për palestër, janë të mamë tolla, që më menjë që djersit, e thithin dhe djersen dhe janë, nuk janë nga ato trashat, më pëlqeu shumë kjo, vishnja një me të bardhën, edhe nuk kisha, nuk kam, më thënë këto ngjyrë, shumë më bukur, kam gjitha ngjyra, kam portokalli roz, të bardhë, të zez, të gjitha. Një tjetër që më pëlqeu është dhe ky Nike, shumë e bukur, kjo është pak e gjatë, pak e gjatë, edhe me strejt që shumë bukur. Madje këto mund ta veshësh edhe për jo vërtet duke ikur në palestër, po për një diel. Një shëtitje, një gjë, si ku përshëtisim shumë neve, dhe të dielin që e kemi pak më pushim dhe të lirshme, unë zgjedh të bëj o vlog, o video, foto, që janë vërtet të hanë shumë ko, punër dhe. Kam marrë dhe një tjetër bluze, nuk e di nëse mbaruan të gjitha gjërat për fitness, jo, kemi. A, për këto po ju thoja. Ja, për këto. Keni parasysh që janë fix për palestër. Edhe këto, unë për shembull i përdor që gjithë kohës, jam shumë rahat, më thithin ndjersën, më mbajnë fort edhe anda vazhdon palestër. Po thoja për këto, është për meshkull, më thënë drejtën, po nuk e di, unë jam shumë, ja dhuroj gjërat oversize, të gjëra. Shikojnë sa e bukur është? Si kur po luaj tenis, basketbol, diqka t'ilë. Nisa, kemi prap, kemi një krop që është fix nga këto për palestër. Është kjo këtu blu, më pëlqejë bluja më shkon. Ka këto detajnë këtu të dora. Është elastike, këto për shumë mund të shkojnë me green. Janë pëthuaj se i njëti material dhe shkojnë bashk. Ja, për bëj se e ta vash a vash. Shpesoj të rinë fix si kuj dua, që t'i mbaje. Tani, kemi dhe një tjetër. Edhe kjo është për palestër. Ka dhe këtu, më pëlqejnë këtët palestre se kanë detaje, si që është kjo këtu mbrapa. Këmë fakt është nga Primarku, po më pëlqej materiali, më pëlqej që është e zedhë dhe vjenë shumë. Asë me mangë dhe këtu, japone të trasha,
E kam shpjeguar shumë mirë. Kjo. Edhe kjo më pëlqen se është e zezë dhe mund ta fus me shumë gjëra. Ka qishin sportive. Prit, kam marrë edhe një paltuta. Kam marrë edhe një paltuta. Nuk e di, jam full me tuta normalisht. Kjo është nga HM-ja. Por thash, okay, janë stili gjër, janë pana, shumë të bukra, shumë të bukra të gjëra. Me zi pres t'i provoj, t'i laj dhe t'i mbaj, t'i vesh. Kështu the mund po, pale kur ju del rralla. Tërë, varuan sportive, dhe më thonë për palestër. Kalon tek gjërat tjera që unë jam shumë lumtur për këto njëherë, që do ju të rëgoj tani. I kam kërkuar, duket se këtë stili mund t'a gjeni të Bershka shumë, por unë nuk është se kam parë në një gjërë që të me bëj për vete. Por këto janë super cool! Yeah, shikoj një pak sa të bukra janë. I herë rrath parë për qënë gjyra, që është perl, mund t'a kombinoj si duon. Në rrath të dytë është kjo stili, që vjen shumë e gjepa, që të vite shumë në mod. Këto janë nga Shane, fakt, se e ka këtu. Shikoj një. Edhe më pëlqen janë të holla, janë të manë tani, e di, sa të ngro pa koa, shumë bukur, kanë detaje shumë interesante. Më pëlqen shumë, nuk e di, dhe gjena e si super bukur t'i komendoj. Me si pres. Kam marrë dhe një palë të zeza, këto janë të vogla, nuk e di, kam marrë me shpresë që mund të më bëjnë, se janë masa small, por si zorë. Janë si zorë, se këto du të rinjë dhe pak të lirëshme, por më pëlqen shumë, nëse si mbaj unë, do i gjeni të dyqani. Edhe më shku një direkt. Atjerë, këtu ka lise dhe këtu në fund, ja mund të shtrengoni, ka këtë këtu. Edhe këto janë me një tin stil, me gjepa. Kanë këtu një shkrim. Nice. Ka një gjep këtu. Këti, janë shumë cool dhe këto, po u mërzita pak si janë masa vogël, masa small. Këti nëse do mërin, po do i provoj që të heqë fiksimin e keni parasysh. Tani, për të mbyllur këtë stilin këshu, oversize edhe me gjepa, që është shumë cool, kemi një palë tjera, nga ASOS, që mua më pëlqen shumë, më pëlqen gjyra gri që janë, kam edhe për këto një kombinim super, dhe shikoj një pak, janë me gjepa, janë shumë oversize, unë mendoj normalisht i vesh me taka, që mos t'i bëjmë shumë oversize, se që duhet, me gjitha kam balje që unë i kam shumë të mdhaja. Shumë bukra. Janë këtë materiali fësh-fësh, janë shumë në mod. Janë shumë në mod. Nuk e di, unë s'kam veshur akoma për këtë vit, por me si pres t'i vesh, t'i kombinoj, kanë stilin shumë të bukur. Shumë cool, shumë cool. Shumë bukra. Atëherë mbaruam me këto, kanë dhe diku te tre gjëra tjera. Një është kë fustani me pika, polka dot. Janë cute, por nuk e di sa unë është këtë fustani, por me pëlqeu, është i freskët, da veshim ndoshta për në plash, për një verë shumë të nxehtë, shpejt nga shtëpia në punë, me një palë shapka, sandale, më duk interesante, thash okej, po e marë, me pëlqeu. Okej, them, masa është masa XL në fakt, por në njëherë nuk kanë lidhje masat, realisht, nuk janë, nuk përputhen me prerjen edhe me masën që vendosin aty, shu që unë gjithmonë qikoj prerjen. Ju thaj që kisha edhe një korset tjetër, edhe kjo është masa se, e ka marrë për ta përvu, nuk e dinë se më rrinë, por kanë dalë shumë në modë, nëse shikoni tek Webi, tek Zara, madje është një fiksi kë. Nuk e di shqyqy që së përësita. Ja ku është një pana. Jam shumë mod. Mund t'i vesh një si përkmishama. Mund t'i vesh një pasgjë. Tani, ju thash, nuk është shumë stilim, por me qëmë se mund të bëjmë do një super outfit. Se jo. Shpresoj të mri njëherë. Por, po mde një është shumë i bukur se është një gjyra perfekt. Kemi një tjetër krop, kanë e tjerë të shkurëtër, që mua më pëlqejti shumë. Shkoj një pak, është materiali si satin. është shumë i bukur materiali, dhe më thënë, mua më...
Më pëlqen shumë. Plus që prerja është shumë e bukur. Ka këto ripat e hol. Për shembull këto me një palë pantollona të bardha, të mëdha, të gjëra, ngjajnë shumë bukur. Kanë këto zinxhirin këtu. Më pëlqen shumë, është stili im. Për në verë unë i përdor shumë këto. Edhe pse kam pa fund. Kam pa fund, nuk ju del rradha, por si dihet, për në plazh, për ndonjë dark, edhe me gjaketë sipër, ngjan shumë bukur. Më pëlqen, më pëlqen. Kam dhe një tjetër crop të vogër që thash, ok, po e marr. Është kjo kështu. Janë këto vija që kanë qënë dikur, unë i kam pas shumë qef, që i visht një në adoleshente ishim atyre. Kanë qënë shumë bukur, nuk e dipë se më pëlqen, më kujton shumë ca kote bukra. Nuk e di, e kënjë pas par Il Mondo di Patti, sa e kam pas ndjekur unë ato, sot Hannah Montana, që i ka pas veshur atyre. Jemi rritur më ato. Shumë e bukur, ok, mund t'a vesh këtë, mund t'i vesh një jaketë sipër, një hudi, një gjë. Ta kem, thash. Pse ja. Dhe fundi, është diçka ndryshe, është diçka shumë interesante, është një ripë. Por që ka një design super të bukur. Wow. Ok, kjo është lëkurë gjarpri, por në këtë loj në gjyre nuk besoj të keni parë. Dhe më thënë, është pink me këtë goldin, por që është shumë i bukur, shumë i bukur. Më të mund të vendosë një veshje për të thyrë, për të bërë pak më stylish, nuk e di. Do shta më afër është akoma më bukur, nuk e di nëse transmitohet i gjithë bukuria këti gjarë për i këtu. Shumë cool, i bukur, është ndryshe, është diçka ndryshe. Dhe vesh këshu, shkoj e pak. What do you think? Nice, mua me pëlqen, ka këtë goldin. Mua kanë qenë shumë e fiksuar me ripa dhe ju betohem që kam pasur vërtet shumë. Po këto vitet e fundit nuk është i kam përdoru, i kam eliminuar, sa herë unë i kam sistemuar. Edhe nuk është më kam betur shumë. Po, ok, thash për marë, është lekure. Ja, shikoj një kërë të regon, Made in Germany. Shikoj një këtu. Pra të gjitha gjyra që ne trektojmë të këtu qani Dreamland janë originale, second hand dhe të veçanta. Pra, qëfar ka, qëfar me bën mua që të mbushën plot, është thjesht veçantia që kanë të gjitha veshje që unë kam këtu. E para nuk besoj se do e shikoj dikuj tjetër. E dyta nuk e shikon në asnjë vend tjetër dhe duket shumë e veçantë dhe direkt spikat dhe të pyesin njerëzit se sa e bukur që nga, ku e ke blerë, shumë interesante. Unë pra, që ta dini juve, gjithmonë kam blerë të përdorurat dhe nuk ka asgjë të keq për mos e thënë dhe është që e bile më e mirë të huaj të kanë kulturë, të të blesh të përdorurat është mrekulli, dhe mësa është njënja më e bukur, sepse vetëm aty e gjenë. Pra, në vintage gjenë gjyra pa fund bukra, luxury, brendet e ndryshme, interesante. Nuk e di, të huajt, kur gjenë një gjetje, për shembul, një firmë, janë këshu, mësën bëjnë tre video YouTube, bëjnë vetëm foto për Instagram, story, të regoj vendin, thënë, do shkojmë sa herë, do shkojë Los Angeles, për e Fuskot, do shkojë gjithmon të ky vendi që... Pra, janë diçka shumë interesante dhe të huajt e mbaj me fanatizem dhe pse këtu në Shqipëri disa njerës nuk i besoj fare, më thënë drejtë, por që hiqen si kur nuk blejnë ose nuk të regojnë. Nise, s'pë hyja sa gjës, po sa do lek të kesh, nuk ka lidhje me legët, ka lidhje me veçantin. Njerëzi që duan të jenë vërtet të spikazën, të jenë veçanta, aty vërtet gjenë gjëra super të veçanta dhe jenë në një nivel me të huajt, se gjënë që ti mund të kesh, e ka dhe dikur që ti inspirojsh dhe gjithë kohës nga i dhe e shikon ati dhe më menë që ke dhe ti është, në më thënë, për mu mund tjetë lumë të nga më madhe. Kështu që e më shumë e lumëtur dhe gjithë mund kam blerë dhe do blej dhe prandaj unë kam një dyqan,
kam shumë kërkes madje dhe jam shumë e lumtur për këtë faktin që ka kaq shumë kërkes, kam një klientel shumë të mirë që me si presin këtë furnizimin dhe pse jam pak keq me mua se pjesët më të madhe e mbaj për vete. Nëse do falimentojnë ndonjë ditë për kjo biznesi është fajim. Ja u kam thënë tashmë, e dini. Kaq kishim, nuk e di sa shumë më se pak ju duken, por për mua është shumë tani se do i provoj, do i laj, do i seleksionoj, ku do i palos, janë shumë gjëra pas kësaj videos. Gjithsesi, uroj t'ju kem pëlqyer dhe nëse ju kam pëlqyer gjërat vintage, mund të shkoni tek faqja, profili dhe mund të gjeni gjëra të tjera që nuk janë në masën time që unë nuk i kam marrë, por mund të gjeni edhe gjërat e mia që mund të jem mërzitur dhe mërzitur, do të thonë nuk i vesh më. Kështu që uroj t'ju ketë pëlqyer kjo video, shpresoj që po. Edhe t'ju kem ndihmuar. Mos harroni të bëni një like, një koment, një subscribe. Mua do më ndihmoni shumë dhe do jam dia shumë përnder. Dhe nëse keni ardhur deri këtu, ju përqafoj dhe shihemi në video në radhë që është një tjetër video shumë e bukur. Ju pret. Bye.